Do të flasim për ngjarjen e rëndë të ndodhur në rrugën Ali Visha në kryeqytet mes natën e djeshme. Në fakt azili i pleqjve është përfshirë nga flakët, e për shkak të zjarrit moshuarit kanë mbetur për një kohë relativisht të gjatë brenda, por ka qenë ndryra e policisë dhe personelit që i ka evakuar ata dhe i ka shpëtuar. Katër prej moshuarve janë në spital, por janë jashtë rrezikut për jetën sipas informacioneve. Pranë azilit ndodhet Doriana Bezat për të na dhënë më shumë detaje. Doriana, të përshëndes. E para si është situata shëndetësore e katër të moshuarve, por edhe të tjerëve që mund të jenë trëmbur apo mund të kenë patur gjendje shoku. Është bërë një bilanc i dëmeve deri tani dhe janë gjetur shkaqet? Përshëndetje Juli, pak minuta pas mesnatës në azilin e pleqve këtu në rrugën Ali Veça në kryeqytet ka pasur një vatër zjarri e cila sipas informacioneve është izoluar në vetëm në njërën prej domave të këtij azili ku ishin të qëndronin pra të akomoduar tre të moshuar të cilët kanë marrë lëndime të lehta. Si shkak për zjarin, nga hetimet e zjarfikësve dhe të policisë ka rezultuar se ka qenë një shkëndijë në një prej kondicionerve të vendosur në dhomën që u shënua dhe vatra e zjarit, e cila fillimisht është neutralizuar nga ndërhyrja e punojësve të azilit dhe më pas mendimin e policisë dhe të zjarfikësve është bërë evakuimi i të gjithë të moshuarve dhe personelit të këtij azili sepse nga djegja e një prej shtretërve dhe dyshekut të tij për shkak të materialeve plastike u shkaktua një tym i madh që bëri të domosdoshme evakuimin e të gjithë personave që ndodheshin në azil. Nga informacione zyrtare që kemi marrë qoftë nga policia ashtu edhe nga shërbimi mjekësor, dëmtime kanë marrë 4 të moshuar. Njëri prej tyre, 58 vjeç, për shkak të sëmundjes së Parkinsonit ishte i strehuar në këtë azil, nga që është përpjekur që të evakuohet pa ndihmën e stafit, ka pasur dëmtime fizike, disa gërvishtje dhe për këtë arsye është çuar në spitalin e traumës për ndihmë mjekësore. Dy të tjerët kanë pasur probleme respiratore për shkak të tymit dhe ndodhen në repartin e toksikologjisë në QSUT dhe vetëm njëri prej të moshuarve ka pasur djegje të lehta dhe ndodhet në repartin e djegje plastike po në QSUT, të cilët sipas informacioneve zyrtare të katër të lënduarit janë jashtë rrezikut për jetën, por për arsye sigurie po qëndrojnë ende në ambientet e spitalit. Nga tjetër, të moshuarit e tjerë, të cilët janë evakuar, sigurisht kanë pasur trunditje emocionale për shkak të ngjarjes. Disa prej tyre mëngjesin e sotëm janë përcjellur për në banesat e të afërmve, të cilët kanë ardhur dhe i kanë marrë në këto ambiente, ndërsa të tjerë, rreth 13 sipas informacioneve që Top Channel ka disponuar, ndodhen ende në këtë azil dhe vijon puna si normalisht. Nga ana tjetër, grupi hetimor i ngritur nga ana e policisë së Tiranës, komisariati nr. 1, por edhe zjarfikseve po hetojnë të gjitha rrethanat e kësaj ngjarje, megjithëse paraprakisht siç e thash në fillim të lidhjes, shkaki i zjarrit dyshohet një shkëndijë në një prej kondicionerëve. Doriana, të falenderoj, ishte Doriana Bezat.